kemi nevoj ta kuptojmë shumë mirë atë që Allahu thotë në Kur'an wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Bashpunoni në bamirësi dhe devotshmëri dhe jo në mëkat dhe në armiqsi. Është me të ardh inati. Është me të ardh inati kur e shef njerëzit bën grup më një herë për punë këqija, për me vjedh për shembull. Grup mafioz 5 veta, 7 veta, 10 veta për me vjedh. Edhe se mi thënë kërkush ata. As shteti, as policia, as Interpoli, as kërkushi. Pse për hajni? Tjetri ka po grup kriminal për drogë. Edhe as se në thënë kërkush. Vjen puna për hej, për të mirë, 5 veta së mbohen bashkë. Jo 5, po 2 veta nështë së mbohen bashkë. Pse të menu se zili që është maj menëshëm, maj ditëshëm, maj zoti, maj aftë. Si më spranon këtë mendimet e mija, une nuk punoj me kërkan. Ja si tam une, ja s'ka. Kështu nuk shkon. Andaj, është e vështirë bashkëpunimi me njerës, por është i rëndësishëm se aty që ndronë suksesi.